Weberkol Flex Tixogel është ngjitës pllakash i cili ka teknologjinë e veçantë që kur bashkohet me ujin bëhet si xhel dhe mbulon 100% të sipërfaqes së pllakave. Është shumë i përshtatshëm për pllaka të formateve të mëdha dhe extra large, gjithashtu edhe për dyshemet me ngrohje. Për të treguar mbulimin 100% të këtij kolle, atëherë ne do të përdorim një pllakë xhami edhe do ta shohim mbulimin 100% të sipërfaqes. Për transparencë. Siç e shikoni, kanë kaluar shumë pak minuta dhe pesha e pllakës ka bërë të mundur që ngjitësi të përhapet dhe të mbulojë 100% të sipërfaqes. Produkte të certifikuara sipas Bashkimit Evropian dhe të vlerësuara nga EOTA.